Iliri nuk i man kalamajt. Kur nuk dini gjërat, mos flisni shumë. Ajo, qa po i bën ajo, po i man krahas, edhe ajo më rri në dhomë tyrë në vec. Boja qefin sa dush këtyre asnjëherë s'janë të lumtur. Asnjëherë. Plotësoja gjithë kushtet, asnjëherë nuk janë të lumtur as ta. Asnjëherë. Se qa kam tu në një, se në një muta ka kam. E, me det. Sa shkolla e me rrit fëmijët, jo. Fëmija të bllokon. Të bllokon, s'mund të bësh më asnjë gjë. Mos kisha këta do isha do kisha majt jetën time me dorë. Mallkum. Kisha ik me kohë. Qa ka e vini këtu? Hajde grupi gjori një mijë pikë. Jeta ma mirë për ata, qa jetë duan këta? Këta çuni im dhe 4-5 vjet do ike. S'do më pjerdhi mu, 18-19 vjeç do ike, kë, do zhduket. Qa? Qa? Si që ika unë, u martova 19 vjeç e hika nga nona im, kush e pordhi më? Ta jam budallë. Kush po pjerë sot nonë e babë, se cili ka jetën e vet. Aman. Aman. Duan të hajnë 10 herë në ditë, si të babëzitur, ke shtëpia babës vet nuk janë kështu. Ai ja tha zorën ai. Makaronat bardha nuk i blen një akullore, nuk i blen me këtë vapë, nuk i blen një mut. Një mut barbone. Me det. Unë i maj sa ka mundësi, unë s'kam as shtëpi për të më mbajt. Nuk mund të rri fëmija myll me i dhomë siç janë myll kalamajt e mi, ke dhoma ime. Gjithë ditën, gjithë natën. Fëmija do liri, do të lëvizi, do të bredhi, do të bëjë. Nuk kam kushtet unë. I maj, tre herë në javë, tani verë që më shumë. Nëse. Do të qaj hallet me ju. Ju jeni për të vra. Si jeni ju për qajt asnjë lloj halli. Vilë s'kisha kur isha e vogël, po dhomën time e kisha. Kisha shtëpi të vjetër, po kisha një dhomën time. Ose me vllajin tim, kurse unë këtu s'kam dhomë për fëmijët, kam dhomë vetëm për mua. Llogari këtyre pidropshave, a ju qifsha burrën. Mira bëj që ju marr lekët burrave të juaj. I shkërdhen privat qa si bëj. Mira bëj, lekët e burra gjithë martum që unë ta dini. Kontrolloni telefonin burrëve të juaj, gjithë burrat huaj marr lekë në privat, i marr gifta, ta dini. Mira bëj. T'ja marr t'ja qiropt. Se ju jeni shpirt zezë, as burri juaj nuk ju qinë. Do pendom shumë, që pyet më Tjetë për mu më thoj tjetri t'jap 3.000 euro e nxjerr pidhin tani këtu. As më ha kari fare. S'po marr në ofertë mirë, se se nxjerr për 500 euro, 500 euro i bëj këtu si rrotkare. Pa të më thuaj herë njërit më jap 3.000 euro, po se nxorra pidhin këtu, ja, ta shofësh. Ta shohësh po s'e nxora. Hajt. Me det. As më ha kari për njeri. E degjenerume, s'kan pa motrën e vet. S'keni pa ku ju qihet motra, o zemra. Ku po ju qihet motra, nuk e dini. Eliza gjuna gjë bodhi le brekët ke Rasimi me kare, se nuk të qin ai ty ta kare me ty për audiencë. Bo më se e qiva dhe unë Dubai Rasimin sa të vogël e kisha, as nuk u lante kari mas qirjes. Nuk u lante zhulsi. Shia robt. E kam shi para te i Rasimin, unë para dy vjet mes Dubait, ke shpia Samit. A është e vërtet që s'lahet mas qirjes, o zot. Po kur të hypën lart e të thot, nxirre guhën, nxirre guhën, nxirre guhën, nxirre guhën. Donte gjuhën time zor donte. Donte gjuhën time zor. A bë gjuhë një kë shpirt, flasim privat. Nxirr gjuhën. Qa gjuhë e tham unë? Unë bëja si keni shumë Mm, se kam biskota. Që të boja? Që të boja? Vaka, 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 vaka. Gjë një kë, oni. Oni një kë flasim privat, zemër. Gjë një kë. Iku Eliza, ka frikë se i qi Rasimin. Ma det unë e shkreta. Me qi Rasimin marr famë, po s'du ta qi se s'më qi mirë. Dua kar, dua kar, dua kar, dua kar, dua kar, qa ke o muki, qa ke që vjedh, je shtatzana? Se dukesh e je gej. Mbase je shtatzan nga bytha, do dalin e copë muti. Pidh motra, një mi pikë keni pidhin tim privat. Qia rot, sa më zet sot. I shpirt. Gju një kë se kërcet pidhi. Gju një kë shpirt. L, I, si quhesh. Mirë, nuk flas o zemër. Mund të gjush një kë? Bëjmë follow, flasim bashk? Do flasin si e si kalon, si të kam nga shpia mirë. Të pys. A ke pas punë? Alo. Alo, gjuj për një kë. Alo. Mirë dha, mund gjush një mi pik? E ke problem? Se mirë që po m'jep urdhra, mos shaj, mos bëj. O peqins, po ti ke 7 muaj që s'qi pije do ka, më falë 7 vjet. Se ti ula. O leja, a do gjush një mi pikë re? O jari, që na çave karin tani, mos shaj, mos shaj, do shaj, do i qi kurvën. Pidh motra. Meshkuj pa bole. Qesh, qesh, qifsha robt. Që se pa pil do rrish sonde. Tu e majt me dorë. Jepi. Jepi, ma fort, zemra, ma fort. Shia robt. Pa brek mbyth. Pa brek mbyth i shkreti. Më thotë... Ha kompira, haj hajdar unë zemra, hajdar. Hajdar që t'jetë ka të pak të këshu, që mos ta kap dot me dorë. Aq. Vënë të për mose. E, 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 Burr pa kar. Burr pa burrë. Qifsha robt. 17. Më hong shpilën dhe ti pidh rob, shke ke orë të komentu. Mos ja ve mendje pidh rob, sha s'kan lek një euro në xhep. Kjo kurva si bjan kjo, ti bi unë pra si kare për kurvën. Dashuri me shpirt. Kush është i buzëqeshur fiton. A, qifsha rob ti qeshësh këtyrve. Ha, palaçte e mutit. Shumë bukur e ke bo flokat, shumë cute. Shumë cute, shumë. Shumë qifsha. No, really so cute, I swear to Pusha se God. du lek, pusha mi se s'më ha kari për njëri mu. Pusha mi se jam nervoze. Më ka i truni. Wow, when you turn like that, it Kam looks nevojë për so kar. good. Duket kam 2-3 javë pa qis më men herën e fundit. Ke kam qit fundit unë. Pas edhe unë si ku e kam. Ke kam qit në fund. Në Marok nuk kam qit njeri. A, qiva një këtu, një këtu. Ua, mu me respektove një me Moroko, më duket ish dashurin tane që ishte me dy tre lule, Moroko m- ishte... Nuk e ka Maroko ajo, po ku ka lek ajo i shpjell motra. Po ka që dy lule. Tu qiva dy një mrena ditës, dy. Kur i qiva javën e kaluar? O para 10 ditësh. Njoni isha maroken, tjetri se them. Në jetë realitet apo nga telefoni se Kartë më kishin. Po problemi është se marrun prezervativët, njoni më qiu dy herë. Dy herë, ma Në më se jetë realiteti tash apo kështu? Marrun ato edhe nuk isha si të qishin mo me vazhdu. I thash unë fute pa shu edhe unë si kur, Përparim. fute pa kluf. Ai tha jo, jo pa kluf, jo, tha. Ma, ma shumë men kisha i kari se sa unë. Mirë që se futi pa kluf. Do isha pendu si qeni. Toni Kush ta